Ishte grabitës i madh, u dilte njerëzve rrugës dhe i plaçkiste. Derisa një herë ishte fiksuar mbas një vajze dhe tenton të kalonte avllin për shkuar tek ajo, kur papritmas dëgjon dikë që po lexonte fjalën e Allahut lartësuar: Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. A nuk ka ardhur koha për besimtarët e vërtet që të përulen zemrat e tyre përpara këshillave të Allahut lartësuar dhe para së vërtetës që ai ka shpallur. Kështu kuptohet prej ajetit. E në moment u pendua, hoqi dorë, ndërkohë vendos që mbrëmjen ta kalonte në një shtëpi të shkret. E kur shkon atje, dëgjon që brenda saj ishin disa udhëtar, të cilët po diskutonin me njëri tjetrin. Dikush prej tyre thoshte: "Hajde, nisemi, të udhëtojmë." Tjetri i thotë: "Jo, presim deri në mëngjes, sepse kemi frikë se rrugës na del Fudail, kështu e kishte emrin kë." E kur dëgjon këto fjalë, aty del edhe thot: "Unë jam Fudaili, por jam penduar tek Allahu i lartësuar." U bë shkak ai ajet që ra në zemrën e tij e ndryshoi krejtësisht. Prandaj vllai im, motra ime, mos e kurse fjalën e mirë. Besimi është një shkëndi. Ndoshta ajo fjala jote, ndoshta një mesazh që ti shpërndan, një mesazh që ti përcjell tek të tjerët, bëhet shkak që dikush të shpëtoj, dikush të ndryshoj, të reflektoj. Allahu na boft prej atyre që këshillojmë, prej atyre që përhapin mirësi, prej atyre që bëhen shkak që dikush të shpëtoj nga errësira të dalë në dritë. Amin.